Britania e Madhe do t'i jap Francës rreth 500 milion sterlina për të ndalur emigrantët që kalojnë kanalin e La Manshit me varka të vogla. Dhënia e shumës u njoftua gjatë një takimi në Paris mes kryeministit Rishi Sunak dhe presidentit francez Emmanuel Macron, i cili tha se edhe Franca do të jap kontributin e saj. Para do të shpenzohen për 500 oficer shtesë dhe për ngritjen e një qendre të re burgimi në Francë, e cila megjithatë nuk do të jetë operacionale para vitit 2026. Mbretëria e Bashkuar kishte planifikuar t'i paguante Francës rreth 63 milion pound këtë vit për të frenuar problemin e emigracionit, por tani paketa e re ndihmës e bën shumën më të madhe. Edhe Franca do të kontribuojë për zgjidhjen e problemit, por presidenti Macron nuk e saktësoi se sa do të jetë shuma që do të lëvrohet. Shefi i Pallatit Elize vlerësoi megjithatë përpjekjet e përbashkëta të ekipeve franko-britanike për të ndaluar fluksin e emigracionit me gomone. Në konferencën e përbashkët për shtyp, Macron tha se vetëm vitin e kaluar, ekipet në fjalë kishin parandaluar 30.000 varka të vogla që të kalonin kanalin dhe kishin kryer 500 arrestime. Nga ana e tij, Sunak tha se para do të ndihmojnë për t'i dhënë fund asaj që e ka quajtur tregtia e neveritshme e qenieve njerëzore. Duke punuar së bashku, Britania dhe Franca do të garantojnë që askush të mos shfrytëzojë sistemet tona dhe të kalojë pa undëshkuar, tha Sunak.